kur deson galak e zanadam është ka do me kopën frak bom bom apo me do afruve shpak apo me mo afruve shpak ti mu zum zum s'po me minuru me pa gjum s'po po qenë kërkush ma shumë jo nuk ka shans pas të sishtë të takum as një herë se harum na këto mos nëse dam dhia vet zamra veç dy potret dy potret edhe se dhe dyshim vjet e kalesh do që anë dhe det se ti je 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 me mira që e kom pas në her edhe tash edhe atër kur e din hish më sume baby.